Xi Jinping shkeli tokën amerikane për të shtyrë përpara ëndrrën e tij kineze. Presidenti i Kinës zbriti avionin shtetëror në Kaliforni, ku ju rezervua një pritje me nderime të larta përpara samitit të Indo-Paqësorit. Duhen pak orë dhe dhjetëra kilometra nga San Francisko, përpara se në vilën e një fshati, ku u filmua telenovela e famshme Dinastia në vitet 80, të mbahet takimi i vitit. Dy liderët e superfuqive globale do të ulen për herë të parë, ball për ball, që kur Xi Jinping dhe Joe Biden u takuan në samitin e G20-s në Bali gjatë vitit të kaluar. Synimi i udhëheqësve amerikan dhe kinez është që të vulosin normalizimin e marrëdhënieve, por duke mos lënë në hije çështje të tjera si ajo e konflikteve në botë, por edhe atë të një rendi të ri botëror. Biden shkurtimisht tha se pret nga takimi me Xi Jinping që palët të rivendosin një komunikim normal pas përkeqësimit të raporteve në një pikë tepër të ulët. Muajin e kaluar, lideri kinez u takua me atë rus Vladimir Putin, duke u pajtuar se kërcënimet e përbashkëta kanë bërë bashk të dyja shtetet. Kjo deklaratë është konsideruar nga SBA si një sim i linjës për luftën në Ukrainë. Marrëdhëniet dhe komunikimet mes dy ushtrive tona janë thelbësore. Kina i ka përkeqësuar linjat e komunikimit. Biden dëshirojnë që t'i rikthejë sërish ato. Kjo lidhet kryesisht me balonat spionë të Kinës që fluturuan këtë vit mbi qiellin amerikan. Më pas u lëshua alarmi se Pekini po përdor rrjetin social TikTok për të spionuar amerikanët dhe marrë informacionet personale të shtetësve amerikanë.